Përshëndetje, Ermal Çori, Report TV. Zoti kryeministër, pak ditë më parë, ministra Ballu ka theksuar që për shtesat e pallateve pa leje, për gjithë ata pronarë që duan ta riblejnë atë shtesë, do të përveç çmimit të metrit katror që është aktual në treg, do të aplikohet edhe një tarifë shtesë. Pra, sa është koeficienti për këtë tarifën shtesë? Ka qeveria gati këtë? Pyetja e parë dhe e dyta ka të bëjë me rastin e Zotit Martina, i cili në fakt është teksuar më herët që do të ketë në fakt një komunikim nga ana e policisë për të patur provë ose le të themi një deklaratë përfundimtare se çfarë ka ndodhur me të. Çfarë provash të tjera përpret policia për të patur një përfundim të qartë edhe për publikun? Faleminderit. Nuk di çka kemi parasysh me të tjera, po di t'ju them që në momentin e parë që policia do të ketë provat e nevojshme, do të ketë dhe komunikimin. Për sa kohë nuk e ka komunikimin, domethënë që nuk i ka akoma provat e nevojshme. Ndërkohë që për sa i përket pyetjes së parë, bëhet fjalë për çmimin e